Bashkimi i deputetve të Gazmen Bardi dhe Sali Berishës në një formacion të vetën politik e ka quar në 37 numrin e demokratve pjesë të këti grupi, të cilët së bashku me aleatët bëhen 21 vota në parlament. Në takimin për bashkues në Selin e Rithë e me Melimit, munguan deputetet Jorida Tabaku, Ferdinand Gjaferaj, Emilia Kolici dhe Ilda Dhori. Këto dy të fundit thanë për njuz 24 se munguan për arsye personale, por e mështesin bashkimin e grupit. Ta një pritet kuptojt se që farqëndrimin do të mbajnë deputetet Tabaku e Gjaferaj. Bashkimi i Demokratëve të Berishës së Bardhit duket se ka ndikuar edhe tek deputetët e Lulzim Bashës, të cilët tashmë janë në minorancë përballë numrit të deputetëve të Rithemelimit. Burime për News24 konfirmojnë se aktualisht janë duke u zhvilluar negociata me të paktën dy deputet të Lulzim Bashës për t'u bashkuar shumicës. Ky lajm konfirmohet nga zyrtarë të lartë të Rithemelimit, të cilët nuk publikojnë ende emrat e dy deputetëve, për shkak se negociatat janë duke vijuar ende. Aktualisht, Lulzim Basha ka mbështetjen e 10 deputetve dhe i kja dy pre tyre do të atëson të e mbështetësve të ti në 8. Deputetët mbështetës të Lulzim Bashës janë Enkeleda Libej, Flutura Atshka, Kreshnik Cëllaku, Oriola Pampuri, Merita Bakiu, Andja Uliri, Arbia Galiu, Heralda Tase Bano, Selaudin Jakuplari dhe Orin Ebijaj, e ata që po negociojnë Merita Melimin janë pikrisht në mesin e këtyre emrave.